Zhduket një peshkatar në Pogradec. Një peshkatar është dukur pas një shenjë në qytetin e Pogradecit, në Liqen. Ngjarja ka ndodhur në Pogradec, ku që në mëngjes peshkatari ka dalë me vark në Liqen, por familjarët kanë humbur kontaktet me të. Ata kanë bërë denoncimin në polici. Deri më tani kërkimet nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Vlen të theksohet se pogradecarët peshkojnë në kushtet mersisht të rënda.